ata që mendojnë se po Mimo kanë denoncuar, ça e kanë gjetur këta? Ja do bëj pak burga i aty se i kanë thënë që ty po të mbajmë sa kohë se u bë zhurmë madhe. E na duhet të themi në një statistikë lart e poshtë, po mos kimë reaksion do ekzosh to, po nuk do të preket ky njeri familjes, po nuk do të preket ky mik, po nuk do të hetohet ky shok, po nuk do të bëhet kjo. Prandaj duro edhe pak se do ta gjejmë mënyrën që të të nxjerrim. Duro sa të heqim qafe Saliun, po duro sa të heqim qafe Ilirin, po duro sa të heqim qafe këtë e atë. Tani, mesazhi duhet jetë i qartë. Mbeteja e Stalingradit për shpëtuar Shqiprin ka filluar. Të paktën për mua, po nuk është pak. Ju e dini që është mbeteja e Stalingradit luftën e dytë botërore. Apo se dini? Unë Stalingradit kisha 5 vjet për mbretë kushtetutën. Edhe kur ju pa dashën tuaj mblat vetëm, se ata të tjerë mblan me qëllim. Paguan mirë, ama për që opozita të flejë mirë, ose të bëj opozitën që do ai.